Ta që garantuj, në prime u bënë në lonë. Qa si tha njëna tjetërës. Po tash loja o loj, do të mi kuptu këto sene. Po s'më bëj do t'i natë se Prime kuptoj o shumë gjëra, e prime, kupton? e po, prime o prime. Loja o loj, fjalët janë loj, këtë publiku e den. A i ke po më ligat e kalum? Jo. Mas keq ti në botë, nëse e kanë që dy persona. Janë qa me familjen. Toni, eja në dhomën e rrëfimeve. Shit. Tash për atyet, kur janë, mos kesh, po që shtë me thonë. Po, qesh me ty për diçka tjetër. Edhe prej që aty në këtë momenteve, momentin që janë dalë, ma të mirë, mas mirë që ata e kanë qu, që ata që janë sha, janë në kasafi, tash e pyesin për një. Po e di pse mendoj nga njëra anë, se ndoshta e kam bë me plan vetë, dy palë, që ne jena mirë, po hec për lami sa për të kalu, kupton? Dhe prandaj mendoj që ja ka kalu, se unë shembull personalisht, Po. nga eksperienca ime, ata që janë për la me mu, kur kam dalë s'kam pas më raport, se se kena pas me plan, e kupton? Me atë personin fjallë, a ki kontakt? Që ato edhe që ju ke hi? Po, më duket. Po, Në. aj. Po, përshëndetje, respekt, sepse unë e kuptova se qa kishte ajo të udhëzuar, kupton? Po. Ky idioti tjetër që ja pranoi është faj këtij. Kupton? Logjikisht. Që pa ti? Ti si je normal. Halal të koftë. Ti si je normal. Unë e të Po, kom normal. përkra. Normal. Me i pa gjërat. Qëre, unë të kërkuj falje. Nëse vetë si e lëndu në prime për meje. Se dhe po ata ekstremisht emocione, edhe në prime tjetër kom e fol bile, kur është hanën. Se nuk disha as mu shpreh, se di qysh kitë vëmendja, ju më së më ka radhë, por me njëherë. A po den, hupa di qysh, unë e muj me cek edhe njëherë. Nështë, jo nështë, po nuk mm. që ti më ke jap mu influencë të keqe. Kam e fol edhe në prime prap. Po, Po, unë dola jashtë vetës, unë as vetë nuk e di që që ka të thash. emocioni momentit. Po, Vetëm kështu për fun ka Po. kap. Po, Po. për kthy për keq. U për këty për E keq. di. Mirë tha edhe Hygerta, më qiti pak për situatës. Që tha ka dasht me kriju lujna edhe me tjerë, me dal pak për asaj comfort zonës vish me Albën, a vëden. E më qiti pak, se dhe nuk mu merë goja krejt, dhe ala, unë e po, që tha Benita po të regël. E, kom e spjegu, nëse vetë se e prek diçka, unë të kërkej falje, me këtë zemrën. unë e kuptoj, Ti e din. ta them drejtën nuk e prisja, sinqerisht. Se prandaj po ta bëja. Unë Me që ata qëllim që po ta e shtroja ndjej, pyetjen e që ta jepje tham. përgjigjen. E di. Po në që ata që e ndjej, e tham. Do të bëj një pyetje. Pse E në mendon qatë- ti se të pyesja unë ty në prime? Që më pyesje? Nuk të kundërshtoja, po të pyesja. Që të kesh momentin tënd të japësh përgjigjet e tuaja, të gjëja që duhet të japësh përgjigje. Që të kuptojnë qartë gjërat. Dhe me thonë, unë kur të pyes nuk ta bëj kot pyetjen. S'ma harrok. Unë e qysh isha në emocione, edhe plus diçka lluki, flokt, i kom pas. A më din se Qa ke pas flok? mirë janë nisën me na rregullu, po ka fundi që metëm në atë fundit, kitu u gut. Shembull bishtin si Ishe bisht ju se parë. fare. Po bishtin si bisht nuk mrejtën ma Po bo. prapa s'dallohen hiç gjërat, se jo vetëm përpara. Mu bo shumë gjanë bishti, ekstra. E unë kit atë farë fokusin të pamja, e s'logjikisha ai qa me fol. Po tash prime tjetër garant kanë me m'dalë. Me Klodin tonin. A më du mi jap një kaje kësaj pune. Jam të e menu që të sen shumë ka me jap kajen. Shumë jam të e menu. Duhet me tonin ta flasësh, ose të jetë ai normal stabil. Po puna është se ju ti the që keni kriju afrimitetin mjaftueshëm apo jo? Jo mjaftueshëm. Jo mjaftueshëm. Njëjtë ë? si po. Se mbrëm ju pash pak te krevati Po. për shafu, e din? Jo, za. Ishte shumë cute. Pesë është i ke. Jo, cute ishte, Po. e din? Një afrimitet pak më shumë. Ama nuk që kena pas puthje ose prekje në asnjë moment. Ta shumë e mi u shtri dikujt me Arditin, ma e ke po, me Klodin, njëjta, më dhe në shtanë qatë mënyrë jo, po është 5% e afërmitetit, më i me thonë. S'kena basan. Po, gjithë s'po muj mu siguru pa hi banor të ri. Kuptimin po, që të shohësh. Unë me jap vetën, edhe më vënd me i dikush edhe me ma bo njëjtë si bia, unë nuk jam qatë nivel. Po. Se e kam një familje jashtë, sa për familja, okej, e kam moralin tam, moralin që se shkeli po. për asnjë mashkull në botë. Unë nëse e ndjej, e boj, nuk e bëj për lojë. Po. Tash me Klodin, me Tonin, kjo, pak, si një farë lloj loja, vëden. Publiku mundet me ditë se tash pas një femër se për para kamerave me dy, po kjo është loja, vëden. Po. Po normal që kësaj loje do të më jap një kahje tash. Se nuk zgjat shumë loja, po zgjati shumë Edhe nuk zgjat, edhe mundet dikush me ra në lojë, e s'kom qef asnjanin. Edhe kush del gjithmonë më keq, gjithmonë femra del. Normal. Kështu që jep një kahje. Do vije momenti tani i kahje, se pasi të merren kahje gjërat, zhvillohen pasaj për më shumë. Ja, u plotësu java 3, do shkoj edhe java 4. Iku një muj. Gelen e dy. Ha? Gelen pasaj edhe dy. Iku një muj, edhe javës tjetër. Po. Wow. Po ta them drejtën me gjëra që po ndodhen në shtëpi, edhe mu malli që më ka marrë edhe sikur mik pak ajo. Arditin kam një javë, po edhe ai i shkreti s'ka faj se ka vullnetin e vet, momentet e veta që të ma përmirësoj tekstin. Arditi është shumë... Për Arditin, për Arditin kam shumë respekt. Mm. Që është me më thonë që as nuk me m'ja kthy fjalën, shkaku i respektit që e kam, edhe pse jena lojtar, edhe pse jena kitë njëjtë, po dyqysh e kam që atë ndroj, dyqysh kam shumë respekt për atë njeri. Veç pse kush është, kush u kanë, për artistin veti është, a vëden. Edhe si njeri, edhe si njeri. Po diçka që po më pengon, po më pengon se kur po krijohet një debat, po mundohet me shu. Po bëllni më, po anej, po knej, apo kupton? Po. Tash na jena mbig. Debatet do të me pas. Si s'munësh me nalë debatet. Nuk e di a je të njëjtit menim me mua jo. E ku mbrejt se të hapët një debat, ai pisket. Nalu, po të, po qenë këto debate. Po tash këto debatet na s'muna me pas për shkencë. Pa i ka atë rolin e vetë, çdo kush rolin e vetë. E di se është ma... Po është edhe tip që nuk ta merr për madhe që po thot ai ndaluni edhe ti e vazhdon pjesën tënde, sa ai e ka parasysh shumë mirë që Arditi e ka parasysh shumë mirë drejtën tënde për mu përfshi. Ai e thjesht e jep opinionin e vet, ti po dush vazhdon pastaj, po ai nuk e humbet respektin, po e vazhdove ti me dikë çfarë debati ke. Mu pa lesa herë më thot, ndalu. Po s'më lën kjo, i them, s'mundem, s'rri dot, se jam femër, i them. I thash ti, i them, je ndryshe, je mashkull, i them Po, Arditit. Po menon? Për kë? Për Arditin? Notin. Për kë? Notin. A, notin. Më s'merret vesh tash kush është. Labi tha, Labi e ka të shkruar te kutia, ndërsa Labinoti e ka Labinot. Dhe më thënë Labinoti i parë është Labinot, Labi Jo, noti i dytë është Labi. Na noti e thirrëm. Noti. Këtë të riu, në? Jo, më i për notin, për këta. Në vjetrën? Ai po ju fut shumë micës nga ju në grackën e vetë. Ja nise. Beso. Ja nise me macaru. Beso. Mësë macaro Po ti acarohesh, acarohesh, po pastaj prap del te fjalët. Ani, mësë macaro. As është e vërtet që del te fjalët. Jo, mësë macaro. Për të mirë ta them. Mos bjer në grackë. Që kjo? Ndërsa ky i riu po më duket për momentin chill edhe po i mban raportet mirë me të gjithë. Shohim se çfarë do nxjerrë. Në fillim. Peshkirët as i ka kontrollu fare. A i ke gjetë? Unë e di ku janë peshkirët, po s'i kam nxjerr. Gjej ti. Bëj pse si keni kontroll. Edi, e di sa kam qesh me Edin. Se erdhi në mëngjes, bënte sikur asnjë gjë, edhe po kontrollonte ku janë peshkirët. E ku janë? Po s'bënte zë. I kam lënë me një vend brenda shtëpi. Nuk e qas. Jo, jo, se them. Po se qas, Po jo, bre, se do shkosh kontrollosh dhe bësh sikur i gjejte. Po jo, Hajde, bre, aty, jo, di gjejsh. Po si gjej, se unë e kom dollap peshkirin, veç që po më intereson. Të lutem, po s'më Badi pyet. Daç. Se them dot. Unë i kam ba autogol vetës edhe unë s'kam peshkir. Unë e kam. I fsheva gjitha, një 25 peshkir me ishin. Me zi kam fsheh, se thash ku do i çoj gjithë këta peshkir, e kupton ti? Qa halli kam pas. Farë Edhe drejtë gjithë- ishe kon. E, gjithë po e kontrolloj ku jam veç e veç parën sy, pa bëzë se këta e kanë inatin, ja të japim vëmendje salve. Pse unë vuj për të marrë vëmendje, po të dua unë për peshkir. Po i futëm këtu mes, ja ras një debati, i shaj gjithë ashtu si mendojnë ata, edhe a që kriju vëmendje. Oh, sa vjen me që. Kur ke rënë mbrëma, ke flet tamam gjumë? U gjithë natës s'kam flet. Pse? S'më zëjtë gjumi mbrëm. Sonte se dikur do flej. Valla unë që tash po shkej një 10 minuta, s'moj. Jo, Qështu i kam tu se- dërish. Ku është dali u vëtë do marrë rrëfimeve, okej. Se më dova se ku mund këtë shku mos jetë me tjerat. Le t'jetë më rej, punë e madhe. Shumë punë e madhe. Si po të shkoj raportin me njerëz të tjerë? Oh, shit. Mirë. Unë Elionën e shoh që më është afru shumë. Ty a? Po, me qeshme, me të mirë. Nuk është si në fillim që rrinte indiferente. Ti një që po thëtë. Doli Tanja. Po ky që ka që të flet tani. Apo do e mbaje pak inatin e vetë. Po dhe po tash e marrë. Eliona, po tjerët jo, kuptohet. Edi ngacmohet. Edit kam për t'i bërë unë diçka nesër, kam për ta sfidu. Ha. Po më ka thënë, po më preke gjërat e mia personal, njëherë nisi për peshkirët, të dhoma e make-upit. Ishe ti kur nisa të kapem unë me Po, Edin? po. Të kujtohet që më tha për peshkirët Edi? Ja bëri, me që ke marrë peshkirën ta prek stiqin, e unë që i qëndrova aty, guxo preke një provoje. Kur dolim për jashta, e drodhi muhabetin. Tha, po më preke gjërat personale, atëherë do ta marr unë stiqin. Ai Ti tha vetë shapo. pe sfidan. Kur ta merr stiqi mos kaj. Jo, Se e Edi di unë, është, Edi është peden. Edi ta qelë dollapin, ta kapa, ta gjenë. Pasha, ku do në shefe ta gjenë. këtu loja kthehet me të njëjtën monedhë. Mos e sfidon Jo që ta se sene. arrisa, më dëgjoj pak. Tani, Po të unë nuk po këshilloj. kapem, se unë bëra peshkirët. Peshkiri është diçka normale që është e barabartë për të gjithë. Ky tani, për peshkirët njerë mu kap me stiqin. Edhe unë i thash, guxo preke. Ra se ma përmend. Tani, po ma përmend ti mu stiqin, guxo preke, i thash. Pastaj për jashtë ma drodhi, po më preke një nga gjërat e mia personale, atëherë unë do të prek stiqin. E unë çfarë do bëj? Nesër? Kemi Një nga gjërat e personale, po. Ama, jo gjë emocionale. Thjesht personale. Më të qofim a do preket të stiqi, dhe po u prek realisht të stiqi, se gjëja personale kur preket, preket me gjë personale, jo me gjë emocionale. Po u prek të stiqi, atë ka për ta bërë. Ai me qëllim po më sfidon fjalën. Dhe peshkirin ndoshta e ka kuptuar edhe vetë me logjikën e vet që është budallik ta krahasoje peshkirin me stiqin, edhe prandaj e drodhi muhabetin. Prandaj i them unë atij politikan. Edhe pak do i them politikan i korruptum. Edhe ka vetëm shumë, shumë fjalë, e di vetëm fjalë të fryra, unë kështu, unë ashtu, unë kështu, unë ashtu. I thash boll me fjalët, më trego veprat. Flisja unë për frymëmarrje që mund ta mbaj 3-4 minuta në ujë ai. A unë ta kaloj ty. Po hajde atëherë sfid në rast se mendon me ma kalu. Kot muhabet e bosh, ha? Jo se ndonjë gjë me rëndësi. Po ndonjëherë disa veta më duken këtu sikur bëjnë sikur pale kush janë. E s'janë kërkush. Janë diçka, po jo aq sa... Këto është tu e analizu venin, tu e këqyrë. A beson po thom, ku, Big Brother. Pare mendo. A e ke besu ndonjëherë që do jesh në Big Brother? Po. Kështu e kom si ftesë, më te e kom pas, po më mënej, halo, s'e kom atë menimin që jam Jo, kështu big se them qatë shumë. që e vogël për shembull, kur ke pa tjerët, që na ka ardhur interesant kur i shiftim tjerët. Jo, se kom pa vetën. Ama, si, pan shumë. Është vështirë për t'ju pas besën njerëzve këtu, sidomos meshkujve, për zotin. Se mund ta kenë edhe atë egon që ta bëj për vete, ja përplas unë kësaj, e din si mashkull i fort fare. Qëto? Po. Kështu sinqerisht. Ja, më më përplas problema. E di që të përplas me kuptimin që isha afër me këtë, pastaj fop një ditë largohet totalisht. Kjo është e përplasmja më e keqe, pa llafe, pa asnjë gjë, vetëm zhduket. Ghosting. E s'jam të mujt me najt. Do flesh. Po që shkoj në dhomë të shaj. Është për shkritë edhe ma e grimë. Aty do shtresh. S'kam qare 10 minuta, veç 10 minuta. Qare. E ai le të reflekton me Edhe është veten. vetëm java tretë, ai besoj se një 2-3 javë do bëj kështu. Në rast se e mendon veten deri në finale. Se ai me ba lojna me mu, mm Jo. Në asë të mirë. Se ja bon grupën vetës. Ai ka bindjen e vetë që është shumë i zgjuar edhe. Qyre, i zgjuar është. Pa i sa llogarit që edhe tjerët janë. Është i artikulum, din me fol, ka njohuri. Edhe për ka pamja nuk është i keq. Për menimin tam. Po. Po. Menimi jam që nuk është stabil. Veç qëta e kom thu. Kur të krahasoj Klodin me Tonin, Toni nuk është stabil. Klodi është shumë serioz në këtë punë. S'ka pas flirtime me asnjë femën këto. Është shumë serioz. Toni është Ama Për mos harro menimin edhe tam. diçka, se dia ke vëri diçka. te. Klodi tani Shi çfarë flamurit kuq tregon Klodi. Në mënyrë indirekte. Klodi e shef afrimitetin tënd me Tonin, edhe po kupton që po nis diçka, edhe prap trin ty me qeshme me muhabete më të mira. Kuptimi që mund vije dita një ditë, ai të afrohet aq shumë, edhe në rast se ti e lën Tonin dhe i afrohesh Klodit, dhe Klodi thot po ti kur e le atë që ke nis krijosh vetëm për një njeri që t'u afru me qeshme, i bie do ma bësh edhe mu të njëjtën. Po, këtë sa e di, po kjo për mjes ndodhë. E di, Me që ama ato që e them, ai nisi. çfarë mund, e kupton? Po, e di, po ajo për meje. Oh, gjyme, nuk ndodhë aty. Ah. Se ti tani i ke dhe një afrimitet Tonit, e kupton? Pak më ndryshe se gjithë. Po. Edhe... Bëj aty pyetjen Tonit, thuj që kështu, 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 gjithë raporti, gjithë gjëja që apo të pengon ty në disa gjëra. Me të qeta, me të mira, në rast ai don, në rast se s'don, ose i jepi kohë të reflektoj një disa ditë, 2, 3, 4, maksimumi sa mund t'i duhet. No, problem, problem me folës janë, këtë gjëra.